Ekspozita e lumturi e Bloshmit kanë gjallur interes të madh të publikut kryeqytetas, pasi vetëm një ditë pas hapjes, në galerinë e arteve vizitorët kanë qenë të shumtë. Vetë Bloshmi, ndërsa shoqëron vizitorët e ka më të lehtë të flasë përmes veprave të saj artistike dhe jo fjalëve. Lumja i ka rezistu kohës edhe ka bërë gjithmonë punë të bukura. Edhe sot që është e drejtë gjithë secilit të gjitha temat, lumja i ka çfrytzuar të gjitha. 100 vjet. Shqipëria që është në këtë gjendje është falë këtyre në lloj politikanëve të kësaj natyre. Të cilët lumi i ka paraqitur në mënyrën e saj. Skulptori Thoma Thomaj është ndër të parët vizitor në galerinë e arteve, dhe sipas tij Shqipërisë mungojnë ekspozita të tilla dhe artiste si Lumturi Bloshmi. Ajo reflekton të gjithë problemet shoqërore të vendit tonë. Dhe kjo është një cilësi tamam prej artisteje, me shumë kurajo dhe studiuar thellë fenomenet, nuk është e sipërfaqshme. Galerisë, pikërisht këto ekspozita i mungojnë dhe nga artistët tanë kryesisht, të cilët duhen vlerësuar edhe më shumë. Ekspozita retrospektive artistes Lumturi Bloshmi do të qëndrojë hapur në Galerinë e Arteve deri në datën 10 shkurt.